pse nuk ndjej asgjë nga lutjet dhe namazet e mia. Me të dashur, pyetja e parashtruar nga shumë prej njerëzve dhe në formë korrekte. Është vërtet se kemi prej njerëzve mes në tyre ndoshta jemi edhe ne, të cilët lutemi, bëjmë ibadete të llojshme, mirë po, ata e ndjejmë vetëm përderisa jemi në xhami i dhe duke u falur. Për momentin që lëshojmë xhamin dhe tërhiqemi disi nuk po ndjejmë atë ne agjerojmë, do shtë në një formë rituale, kalon ajo edhe pëstaj nuk e ndjemë fare prej saj. Përgjigja e sakt është në atës se vazhdu e shmërien në i badet prodhon energji të mrençme dhe prodhon knaqësi të mrençme. Për deri sa njeri ju knaqët në shpirtin e ti, e gjithë dunjaja për të është e mirë, është e hapur dhe është me shumë të mira dhe bereqete. Në qafë se njeri ju në shpirtin e ti nuk ka knaqësi, në atë moment e gjitha jo që është jashtë nuk i bën knaqësi. Vazhduesh mëria në ibadet dhe qëndrimi me të njëjtën lutje dhe ibadet dhe mirësia dhe jashtë gjamieve dhe në shtëpi dhe në vendin e punës dhe gjithë është një shkak për të ndjejtë knaqësin në ibadet. Nuk është të drejtë në qëfëse një person në bënë formën e dietës gjithësisht për të humpë peshë dhe vetëm 20 ditë në pas kalonë sërish në sistemin e ti të ushtimit më hershëm. Kjo jo vetëm që nuk i ka zdruar pesh, por në të kundërtën kjo bën edhe një efekt negativ në trupin e ti. Apo, më mirë thënë, turbinat avionit duhet të funksionojnë dhe të qarkullojnë në formë permanente pa undalur deri sa ata arrinë në qëllimin ku duhet. Nuk është në regull në qofë se turbinat avionit ndezën dhe lëvizin në një shpecit të caktuar vetëm derisa të ngritet avionin në qilë dhe pastaj të ndalojnë nga efekti do të ishte katastrofal. Në këtë kontekst pra të ndjejmë një knajtësi në ibadet, është që të ndjejmë në gjami, të vazhdojmë të jemi me të njëtët norma dhe regula jashtë gjamis, në shkollë, në shtëpi dhe kështë më Në qofë se lutjet tona në bëjnë të mirë në gjamit, në bëjnë të mirë në trek, në bëjnë të mirë në klas, në bëjnë të mirë në komshilëk dhe në gjithë që kemi thireni dhe luteni ju bashkë me mua, që të jemi në të njëtët tipare të lutjeve kuda që jemi. Zotë ju apranoftu, selam alikum, o rahmetullah.